promovimi i frikshëm i imoralitetit dhe shthurjes, me të cilin po përballet rinia shqiptare ditë pas dite, dhe të cilin po e dëshmojmë orë qast, është një alarm i madh për të gjithë prindrit, për të përkujdesur për fëmijët e tyre, për të marrë dhe për të dhënë me fëmijët e tyre, për të pas momente të caktuara ku prindrit ulen, komunikojnë, flasin, diskutojnë me fëmijët e tyre. Allahu subhanahu wa ta'ala në thotë në Kur'anin famëlart, o ju të cilët keni besuar, ruajeni veten tuaj dhe fëmijët tuaj dhe familjen tuaj nga zjarri. Që do të thotë se Zoti i Gjithësisë na tërheq vëmendjen që të përkujdesemi për veten dhe familjen, për fëmijët në veçanti, për t'i rujt nga devijimi dhe çthurja. Sepse kur flet për zjarrin në Kur'anin famëlart, flet për ndëshkimin në ditën e gjykimit. Dhe ata që meritojnë ndëshkimin në ditën e gjykimit janë njerëz të cilët e kanë jetuar jetën e tyre të pavëmendshëm ndaj thirrjeve të Zotit dhe urtësisë së tij në jetë. Prandaj të dashur dhe të shtrenjtë, gjaja më e mirë me të cilën mund të përballemi përkashi këtyre thirrjeve të djallëzuara që duan të shkatërrojnë moralin, tabanin, vlerat tona fetare dhe kombëtare, është të qëndruarit afër me fëmijët dhe vëmendja maksimale ndaj fëmijëve tanë dhe edukimit të tyre. Dhe në këtë rrugëtim, një këshill e vogël që vjen nga ma të moçmit edhe ma të urtët. Le të ketë gjithë secili prej nesh në hatrin e tij katër puthje, të cilat i adhuron fëmijës së tij në një moment të caktuar të ditës, të jetës. E para është puthja e krenarisë. Kur fëmia e jot bën një punë të hajrit, edhe bën një punë me të cilën ti mburrësh, një rezultat i lartë, një sjellje e mirë, ta puthësh në kokë. Për t'i dhënë atij për të kuptuar se ti je krenar me veprën e tij. Puthja në ballë, që është puthja e kënaqësisë dhe e razillëkut, siç bante pejgamberi alayhi salatu wasalam me fëmijët e tij, e në veçanti me Hazreti Fatimen alayha ridwan. Kur ti je i kënaqur me fëmijën tënd, e puth në ballë dhe i dëshmon atij se ai ka një vend të madh në zemrën tënde. Puthja e tretë është ajo e dashnisë dhe e mallit. Për t'i dëshmuar fëmijës tënd se ti e don atë, ti e vlerëson atë, ty të ka marrë malli për atë, e puth në mollzat e tij. Dhe e katërta, puthja e mbështetjes, e dashnisë së përhershme, e afrimitetit të përhershëm, puthja e durve. Siç pejgamberi alayhi salatu wasalam bante me fëmijët e tij duke i puth durt. Kjo i jep forcë fëmijës. Kjo i jep krenari fëmijës. Kjo e bën fëmijën me uni afër me prindin e tij dhe me kuptuese ai ka peshë tek prindi i tij. Të dashurit e mi, fëmijët janë një amanet i shtrejt. Ne bahemi gjunahqar të mëdhenj nëse neglizhojmë edukimin e fëmijëve. Nëse i lam fëmijët ton të shkojnë si të dojnë, kur të dojnë, me këtë të dojnë dhe mos interesohemi fare për edukimin dhe rrugëtimin e tyre në jetë. Ne jemi musliman dhe muslimani është njëri i përgjegjshëm.